sot do të flasim për ndryshimet në kodin penal, gjithashtu do të flasim edhe për një rregullore të re, një ndryshim në fakt në ligjin për mediat, ku do të transmetohen ose të paktën qeveria dhe ligji detyron mediat të transmetojnë falas publicitete gjatë fushatës elektorale, por gjithashtu do të flasim edhe për zhbllokimin e vettingut. Me mua në studio është Eduard Alimi, është deputet i Partisë Demokratike, nën kryetari i grupit parlamentar, por edhe nën kryetari i komisionit vettingut apo jo. Së fundmi, mirë se erdhët. Mirë të gjitha, faleminderit. Le ta nisim pak me vettingun, duke qenë se ju keni qenë kryetar antar i komisionit posaçëm të reformës ndrejësia, aktiv shumë për Partinë Demokratike, keni ankimuar her pas herë, keni qenë prezent. Tani u zhbllokua dhe është lajmi mirë, por gjithë ato ankimimet që ju kishit, duket sikur u zhduken si me magji. Ju thonit që ky ligj i vettingut krijon hapësira që kjo qeveri ose çdo qeveri do të ketë mundësi që të kap sistemin e drejtësisë. Tani ndërkohë, ne kemi thënë, kryetari Basha ka thënë dhe gjatë muajve të fundit që vettingu, në procesi vettingut, pra ngritja e komisioneve dhe kryerja e procesit të vettingut, duhet që të ndjek pik për pik, gërm për gërm, pjesën e vendimit gjykatës kushtetuese, i cili parashikonte që, i cili sankcionon në fakt vendimin e gjykatës kushtetuese, që gjithë procesi i skanimit kandidatëve, gjithë procesi kryerjes së vettingut duhet të bëhet jo nga drejtorët e qeverisë, por duhet të bëhet nga komisionet ad hoc, nga ato që po ngrihen. Fakti që vettingu akoma s'ka filluar dhe komisionet janë ngritur dje, atëherë tregon se vendimi i gjykatës kushtetuese është zbatuar. Gjithë pjesa e ekzekutivit që do të jenë, që janë drejtorët në ekzekutiv, drejtori i parandalimit pastrimit parave apo drejtori i SHKB-s janë nën Ministrinë e Financave dhe Ministrinë e Brendshme, tashmë do të jenë nën mbikëqyrjen e komisioneve ad hoc që janë ngritur. Komisionet janë paritare, pra janë të barabarta, pra do të thotë, kjo do të thotë që opozita ka sy e vesh në komisionet e vettingut në mënyrë që të shmang kapje politike. Identit një fjalë që tha sot kryeministri Rama, ta tashmë opozita ka sy e vesh dhe zgjedhjet nuk do të kontestojnë. Po qëllimi, duket që ka marrë veshën e spaqe. Qëllimi i qeverisë teknike apo qeverisë me ministra teknik është pikërisht ky, pra kjo është edhe thelbi i marrëveshjes në mënyrë që të garantohen zgjedhjet lira e ndershme, në mënyrë që të parandalohet qeveria të përdorë të gjitha burimet financiare, burimet njerëzore për të manipuluar rezultatet zgjedhore. Dhe kjo do të bëhet, do kjo shmanget pikërisht nëpërmjet marrëveshjes së arritur dhe ekzekutimit pik për pik dhe gërm për gërm të marrëveshjes së arritur të 18 maj dhe të implementuar ditën e djeshme në parlament me konsensus të gjitha palëve. Akuza që është artikuluar më së shumti nga majoranca gjatë 90 ditëve të protestës tuaj ka qenë se në çatër po fshihen ata që i trëmben drejtësisë. Ndërkohë që nga ana tjetër u tha se vettingu, pra kushtëzimi që ju i bët në një farë mënyrë me vettingun majorancës është përdorur për qëllime politike. A ndodhi kështu? Tani a e përdorët ju vettingun? Retorika është gjithmonë përdoret nga politika, retorika përdoret për të ikur edhe përgjegjësisë, për të ikur edhe argumentit, për të ikur edhe racionalitetit. Ajo që opozita ka kërkuar gjatë gjithë kësaj kohe, ka qenë që procesi i reformës në drejtësi të jetë jo vetëm transparent, por procesi i reformës në drejtësi të jetë brenda standardave kushtetuese dhe të pamundësoj kapjen politike, pavarësisht se kush është ministër i brendshëm, është Zoti Fatmir Xhafaj apo është Dritani, është kryeministër Edi Rama apo është nëse kryeministër Lulzim Basha. Por pavarësisht kësaj, ky proces, procesi i reformës në drejtësi, duhet të udhëhiqet nga komisione të barabarta dhe të ketë një mbikëqyrje të fortë ndërkombëtare dhe të shmanget kapja politike. Ky ka qenë parimi, në fakt që në fillim fare që para 3 vjetësh apo 2 vjetë e gjysë, kur ka filluar procesi i hartimit të paketës ndryshimeve kushtetuese për reformën drejtësi. Gjithet mbaj mend që këto ligje, ligjet pjesën e vettingut, ligjet që kanë të bëjnë me pjesën tjetër të qeverisë gjyqësore u bën në mënyrë të njëanshme dhe kërkonin që të kishin kontroll nëpërmjet qeverisë, nëpërmjet drejtorëve të kishin kontroll mbi procesin e vettingut. Ajo që ndodhi me marrëveshjen dhe ajo që ndodhi edhe gjatë procesit edhe sot dhe në ditë në vijim, është që komisionet janë të barabarta dhe opozita e ka gjitha mundësit që të pamundësoj palën tjetër, qeverin, e cila tenton kapjen. Pra, sigurisht, opozita s'mund të kapë, jo ne, pa askush, në opozit në vënd, nuk mund të kapë dot as drejtësi, nuk mund të kapë dot as policësi, nuk ka të mundësi. A i që i kryen këtë proces, është gjithmonë qeveria. Kjo qeveria, po qeveria që do të vinë nesër. Dhe detyra opozitës është që ta pamundsoj qeverinë. Si e pamundson, duke qenë aty, duke qenë në mënyrë të barabartë, në komisione, në mënyrë të barabartë, duke mos lejuar që drejtorët e njerëz palë
të kapin apo të kontrollojnë dhe menaxhojnë procesin. Ky është procesi në të cilën ne jemi. Pjesa tjetër pasaj është retorika dhe unë mund të flas po doni me retorik, por nuk besoj se në këto ditë i interesojnë qytetarëve që të vazhdojnë të dëgjojnë retorik, sepse besoj se ata janë. Keni besim se drejtësia do të shkëputet nga politika? Unë besoj se procesi që ka nisur tani do të jetë një proces cili do të ndjek standardet europiane, sigurisht ka nevojë për më shumë transparencë. Që edhe media dhe qytetarët ta ndjekin gjithë procesin, sepse duke qenë transparent dhe qytetarët shohin dhe të shohin atë rezultat konkret. Çfarë duan qytetarët? Qytetarët duan që të ndahet shapi nga sheqeri. Qytetarët duan të dinë që këta nga 360 gjyqtarë, 60 janë të korruptuar, duhet të largohen, 300 apo 100 janë profesionistë, duhet të promovohen, 200 tjerë duhet të rinë atje ku janë. Këtë duan të shkojnë qytetarët. Dhe që ky proces të jetë racional dhe tjetë të kap ato cilësi të pritshme që presin qytetarët, duhet tjetë sa më transparent. Ka filluar sot procesi, në ditë të ardhshme besoj komisioni do të vazhdoj me përzgjedhjen e kandidatëve dhe pasaj do të vazhdoj procesi i votimit, ngritjes komisioni dhe me radhë besoj se do të shkojnë në rrugën e duhur. Kam besim të shkojnë në rrugën e duhur. Tërko flasim pak për ndryshimet që bën në kodin penal, janë rritur dënimet për shitblerjen e votës. Çfarë ndikimi mendoni ju se do të ketë ky ndryshim në kod? Tani janë një paket ligjore, e cila u kalua ditën e djeshme në parlament, mbas sigurisht edhe realizimit të marrëveshjes, një paket e cila është hartuar dhe është prezantuar nga opozita të paktën para një viti. Pra ndryshimet në kodin penal, ndryshimet në ligjin për financimin e partive, apo dhe ato të medias, cili duhet të ketë qenë edhe ndryshimi fundit, meqense unë nuk bëj pjesë ke Komisioni Reformës Zgjedhore, janë prezantuar dhe janë diskutuar me javë, muaj me muaj të tëra, pra gati një vit të rjesht me kolegët socialistë. Por, sigurisht, ju e mbani mend që Partia Socialiste ka refuzuar që të miratonte këtë paket ndryshimesh në Komisionin e Reformës Zgjedhore, përfshi dhe çështjet e numërimit elektronik dhe të votimit elektronik, çështje të cilat u shtyn për në muajin shtator me ngritjen e legislaturës së re dhe për shkak të kohës dhe mbylljes së aktivitetit të parlamentit. Kodi zgjedhor pamundson dhe i jep fund një praktike e cila është kthyer në standard në Shqipëri, ku pushteti ble me para, me ushqime, me premtime, me vende pune, ble votën, merr pushtetin sërish, korruptohet sërish nëpërmjet pushtetit, mbledh para dhe shkon përsëri në zgjedhje, përsëri që të blej votën me para, ta blej me ushqime, ta blej me vende pune. Kjo paket, do ta kufizoj ose kjo paket, absolutisht, kjo paket ligjore çon në burg të gjatë personat të cilët tentojnë të blejnë votën me para, qofshin këta zyrtar, qofshin këta bandit, qofshin këta me paratë e drogës, qofshin këta me paratë e korrupsionit, qoftë me paratë e xhepit, por dënon dhe çon në burg të gjatë nga kundravajtja që ka qenë në kodin penal, çon nga 1 deri në 7 vjet tashmë në burg, edhe atë person i cili e shet votën, pra dënon në mënyrë të njëjtë, edhe atë që kërkon ta blej votën, edhe atë që e shet votën. Dënon edhe atë që premton qytetarit se në rast se do t'i jap votën këtij subjekti politik, atëherë nesër do të marrë një vend pune për vete, për vllajin, për motrën, për djalin e më radh. Dënon në mënyrë të ashpër edhe ata persona të cilët mbledhin kartat e identitetit, një dukuri që të gjithë qytetarët e dinë, mbledhin kartat e identitetit në mënyrë që të diktojnë votën në zgjedhjet parlamentare dhe të manipulojnë rezultatin zgjedhor. Dhe mjafton mbledhja e kartave të identitetit, pra akumulimi i një numri kartave të identitetit apo qoftë edhe dy kartave të identitetit, do të çojë në një burg të gjatë ata persona që e bëjnë këtë proces. Edhe ai person që e vënë në dispozicion kartën në shkëmbim të paras, që thash edhe këto janë dukuri që qytetarët që na dëgjojnë e dinë që ndodhin rëndon në zgjedhjet. Po ne kemi shumë probleme me zbatimin e ligjit. Ky është problemi, se në ligjet i bëjmë shumë mirë. Çfarë ka? Kemi kodin penal dhe nga ana tjetër kemi zbatimin. Kush do të jetë monitorimi i zbatimit ligjit? Do të jetë policia, do të jetë ministria e mbrojtjes. Kjo është arsyeja që Partia Demokratike ka insistuar që Ministrinë e Brendshme të mos e kishte Partia Socialiste, mos e kishte qeveria, dhe ta kishte pikërisht një monitorues i Partisë Demokratike, një sigurisht një ekspert i cili besoj se përmbush të gjitha ato kritere dhe pritshmëri që Partia Demokratike kishte për Ministrin e Brendshëm. Do të jetë policia dhe Ministria e Brendshme, përfshi sigurisht edhe të gjitha organet e tjera lizbatuese, organet
që merren me procesin e identifikimit të autorëve dhe me radhë në mënyrë që të identifikohen dhe të çohen para ligjit. Kjo nuk e di pse kam përshtypjen sikur ky ligj do të ndërgjegjësoj më shumë qytetarët, janë më të pambrojtur se sa zyrtarët apo ata që do të tentojnë ta blejnë votën. Shiko, unë besoj se çdo zyrtar dhe çdo person duhet besoj kur matet me sanksionin, se nëse do të kryej një veprim të tillë për hatër të shefit politik, do të ketë një burg të epret, një burg i gjatë, besoj se kjo do të stepet. Dhe sigurisht dhe një fushat shumë sensibilizuese do ta pasoj hyrjen në fuqi të ligjit, nga besoj nga kod nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve duhet të ndërgjegjësoj gjithë qytetarët dhe që do të dënoj në mënyrë të njëjtë edhe qytetarët, edhe zyrtarët, edhe personat që edhe zyrtarët që merren me administrimin e zgjedhjeve, edhe ata që fotografojnë votën, edhe ata që manipulojnë gjatë numërimit, edhe ata që manipulojnë gjatë procesit zgjedhor, pra gjithë paketa e korrupsionit zgjedhor ka marrë një trajtim të veçantë nga ana e opozitës, që sigurisht, siç e thash pak më parë, të pamundsoj palën që e kryen këtë proces, që gjithmonë është qeveria, se qeveria është ajo që ka mundësi financiare edhe për ndikuar, edhe për të bler vota, edhe për ndikuar me vendet e punës, edhe për të përdorur administratën publike, i ka qeveria këto, dhe për të vendosur një standard për gjithmonë, Ariola. Pra, ne jemi sot në opozitë, nesër do jemi në qeveri, edhe ne në qeveri nesër mos e bëjmë këtë gjë, as në vitet e ardhshme qeveritë e tjera të mos e bëjnë gjë të tillë, sepse nëse e bëjnë, i pret një burg i gjatë. Dalmi tani tek reklamat falas. Pse ky ligj e para që televizionet duhet të transmetojnë falas publicitetet dhe është antikushtetues, siç e cilëson dhe shoqata e mediave? Tani kjo është pjesa e paketës së financimit të partive politike. Korrupsioni zgjedhor është i pamundur nëse nuk janë paratë, se korrupsioni thotë ka para. Dhe paratë vijnë nga partitë politike, do të me këtë paketë bëjnë një transparencë më të madhe të përdorimit tyre, pra dhe të financimit të partive politike. Ndaj edhe gjithë ligji për financimin e partive politike ju e kapët një aspekt që është pjesa e reduktimit të shpenzimeve në fushat elektorale, e bën më transparent edhe përdorimin e financimit të fushatave zgjedhore, edhe e çliron pak pjesën e fushatave agresive. Një risi, para se të kaloj aty, një risi e rëndësishme që besoj se intereson dhe qytetarëve, është që nuk do kemi më ato flamujt e të mërshëm dhe të ngarkuar në çdo rrugë, në çdo shtëpi, në çdo lagje, të partive politike, ku ju i kujtohet që ziheshim ne me partitë politike se në një shtyllë sa flamuj, në një shtyllë vinim 6 flamuj, një të PD-s, një të PS-s, një të LSI-s, një të PD-us, dhe fillonin dhe i tundin militantët, dhe nuk do ketë më banderola pa fund, s'do ketë fare banderola, nuk do ketë fare billboard. Po çfarë kanë penalitetet nëse kjo shkelet? Absolutisht, do ketë ka penalitete dhe ka ka vepër penale nëse shkelet, dhe të vetmet që do kenë dekor do të jenë vetëm zyrat elektorale, shtabet elektorale. Dhe kjo përbën edhe një shkurtim të shpenzimeve. Dhe në kuadrin e shkurtimit të shpenzimeve është dhe pjesa e reklamave që do të bëja, po e kohës televizive, jo të reklamave. Pa, është antikushtetues, sepse të paktën shoqata e... Nuk ka, unë nuk besoj dhe nuk gjykoj fare se ka antikushtetueshmëri. E para sepse është kohë televizive. Koha televizive tani barazohet për gjithë partitë. Ligji është miratuar në shkeljet kushtetutës, e cila garanton lirinë dhe mbrojtjen e pronës private. Tani, unë e lezova në fakt deklaratë, nuk e ndoqa e lezova deklaratë, ndoshta edhe nuk e kam patur edhe informacionin e dur të ligjit plot i cili është miratuar në parlament. Ligji parashikon këtë gjë, që koha televizive që do jepet është i barabartë për gjitha partitë politike. Kjo kohë televizive që do transmetohet nëpërmjet e barabartë për fortat e mëdhaja, pra 90 minuta 45 PD-ja, 45 PS-ja, 45 minuta. Po ky është tani raporti, ky është sigurisht financimi që bëhet, financimi më i fortë. Financimi bëhet nëpërmjet pajtimit. Shumë mirë kjo ka qenë, po. Pra nuk është falas. Pra koha televizive përbëhet nga kostoja dhe fitimi. Mediat nuk do fitojnë, por nuk do humbasin. Pra mediat nuk do t'i preket prona private, si thon. Sepse gjithkohë në momentin që nuk ka përfitim, kjo quhet gratis, më fal. Jo, po të them këtë gjë. Po pra, çfarë intereson medias kosta e një reklame për shembull? Kosta e intereson sepse shërbimi që ofrojnë mediat është një shërbim publik. Koha televizive që do transmetojnë të aktiviteteve politike të partive politike është një shërbim publik. Qytetarët duhet të dinë të zgjedhin
është vetëm 30 ditë. Do transmetojnë nga 3 minuta që ta marrin qytetarët se mos kush di çfarë do bëjnë mediat. Do transmetojnë çdo ditë 3 minuta. Ju e jepni pafund me orë tëra se çfarë bën kryetari i bashkisë sot. Mbas, jo, nuk e jepim orë tëra, pse jepim orë tëra? Pash një televizion tjetër dihet që nja 3 orë kryetari i bashkisë që brithte nga incep në një tjetër. Pra 3 orë televizive. Ndërsa në 30 ditë të fushatës do të jenë 90 minuta. Do jetë 3 minuta. A ka një model të tjetër të ngjashëm në botë? Këto 3 si minuta, kostoja këtyre 3 minuta. Pse nuk është konsultuar me grupet e interesit? Kostoja 3 minuta do të paguhet këtë gjë po saksoj. Kostoja 3 minuta do të paguhet nga shteti. Pra, do t'ju zbritet kur të paguani tatimin, do t'ju zbritet kjo kosto. Bën këto 3 minuta që juve dhe gjithë mediat do sakrifikojnë shumë. Nga pjesa e frekuencave që ju keni marrë, që janë publike, se frekuencat janë publike, frekuencat janë qytetarëve. Nuk është se këtu po shesim një gotuj, do shesim një gotuj dhe nga kjo gota e ujë. Po edhe ju çoni kaseta, kaseta. Pra do nuk do ket. Mesazhet që ju doni të çoni. Gjithë kjo do reduktohet dhe kjo është gjë pozitive, është shumë pozitive, besoj. Do testohet si vjet. Unë nuk kam qenë antar i komisionit që të di pjesën e komunikimit e me radhë që kam patur me... Kjo model, nga u morë kjo model? Është ka ndonjë vënd tjetër në botë? Nga erdi kjo nevoj? Unë besoj se kjo ligj e bën shumë të mirë pjesën e balancimit dhe nuk prek në asë një sekund të drejtën e medjave për të shpenzuar në këtë kosh. Gjithë shpenzimet e medjave do të përballohen nga shteti. Pjesa e fitimit sigurisht nuk do të jetë. Pra mediat fatkeqësisht për ato 3 minuta, kësi vjet nuk do të fitojnë. Ato 3 minuta që do transmetojnë për një parti politike, për partitë politike të mëdha, pra ato për ato 3 minuta nuk do kenë fitim. Por nuk do humbasin. Pyetja e fundit, a është normale që të bëhet ky ligj pa konsultën me grupet e interesit? Nuk mund ta them se sa janë konsultuar kolegët e mi që kanë qenë në, për ndonjë vit, sepse ka qenë një ligj që është bërë para një viti, nuk besoj se është bërë për siç është thënë që është bërë para, është bërë natën, është bërë para javë. Ky ligj është bërë para një viti. Pra kjo paket e financimit të partive politike, e shkurtimit të shpenzimeve të partive politike, është përgatitur që para një viti dhe pasaj sigurisht ka ngelur për shkak se Komisioni i Reformës nuk është mbledhur, se qeveria vazhdimisht ka refuzuar që të mblidhet në këtë komision. Unë ju falenderoj që ishit në studio. Faleminderit dhe për ftesën.